Kosovari ti të marrë një pik në transfertën ndaj Finlandës që ishte edhe ndeshja e parë për këtë përfaqësuese në kualifikueset për botrorin Rusi 2018. Me pak fat Kosova mund të merrte edhe 3 pikët, pasi dominoi tërësisht ndeshjen duke qarkulluar më shumë topin dhe duke rrezikuar portën e finlandezëve, të cilët me sa duket mbetën të befasuar me cilësinë e skuadrës kosovare. Pavarësisht se rrezikoi e para, Kosova pasoi në minutën e 18, ku në zhvillimin e një goditjeje nga këndi Arajuri arrinte të shënoi, pasi më parë u harua nga mbrojtja e ekipit të Bunjakut. Barazimi erdhi në minutën e 60, kur Lam ndërhyn në mënyrë të gabuar ndaj Bernard Berishës brenda zonës dhe arbitri akordoi penalti. Valon Berisha nuk gaboi nga pika e bardhë duke barazuar shifrat. Ndeshjen e ardhshme Kosova e luan ndaj Kroacisë më 6 tetor në stadiumin Loro Boriçi.